Jo, unë nuk mund të them për asnjë politikan që s'ka bë asgjë të mirë, po as zotri Ahmeti nuk mund të them se s'ka bë asgjë të mirë, se s'ka dhënë një farë kontributi, këtë është ignorancë totale që them s'ka kontribuar asgjë, po mund të them se krimi dhe korupcioni me të madhe janë zhvilluar në kohën e qeverisjes së zotri Ahmeti, po nuk e mohoj edhe faktin se ka dhënë kontribut, me siguri do pune dhe kanë lëvis në Republikën e Maqedonisë së Veriut, nuk mund të them se asgjë s'është bë këto 20 vite, po janë bërë vetëm punë të këqija, normalisht ka pas edhe punë të cilët kanë qenë të mira dhe kanë qenë të mirë pritura për prej qytetarve këtu, sidomos në inkuadrimin e shqiptarve në institucionet e Republikës së Maqedonisë së Veriut, përfaqësimi i shqiptarve para luftës ka qenë minimale, tash është shumë më e madhe, po kjo është si pasojë e marrëveshjes së Ohrit, po them marrëveshja e Ohrit nuk u implementua në tërësi, por janë bërë edhe punë të cilat duhet të përshëndeten dhe për disa prej atyre edhe kemi thënë se janë të mira dhe përshëndeten edhe prej nesh si parti opozitar.